Me këtë çardhe konstatojmë që kemi ende profesionist pa asnjë kredit. Pra kemi ende profesionist me zero kredite, kështu që nuk do të lejohen të vazhdojnë të punojnë si mjek. Ata që nuk arrin të provojnë se bëjnë përpjekje për rifreskimin dhe përditësimin e dijeve dhe aftësive të tyre aty ku ata punojnë. Për këdo mjek që e shpërfill totalisht këtë lloj kërkese, që do të thotë deri në fund vitit do të rezultojë me zero kredite, masat do të jenë me njerëshme, efektive nga fillimi vitit. Vëndet e tyre të punës do të shpallen vakante nga drejtuesit e institucioneve. Paralelisht, urdhrat profesional do t'u apezullojnë licencën ushtrimit profesionit.